Si rezultat i aksioneve intensive gjurmuese dhe lokalizuese për kapjen e shtetasve të shpallu në kërkim, të cilët kryhe në kuadër të mega operacionit sundimi ligjit dhe si rezultat i shkëmbimit të vazhdueshëm të informacionit nërmjet Interpol Tirana dhe Interpol Roma, shërbimet e policisë së posaçme operacionale finalizuan operacionin e koduar operacionalia. Gjatë këti operacioni, në Durrës mësohet se u lokalizua dhe u kap shtetasi me inicialet KK, 24 vjeç, banues në Durrës, i shpallu në kërkim ndërkombëtar. Autoritetit në Itali ka caktuar nda 26 vjeçarit masën e arestit arrest me burg për veprën penale trafikimi lëndve narkotike kryer në bashkëpunim sipas procedurave të kodit penal të Italisë. Shtetasi KK mësohet se akuzohet se në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka trafikuar dhe ka shitur në Itali lëndë narkotike të ndryshme. Interpol Tirana dhe Interpol Roma po bashkëpunojnë për ekstradimin e këtij shtetasi.